edituan këngën e re të Dafinës me pamje kur ishte bashkë me Ledrin. Sara Hoxha e quan supermarketing. Reperi I njohur Ledri Vula dhe partneri I tij Sara Hoxha janë prej çifteve më të komentuara dhe të dashur për publikun. Dafina kohë më parë ka publikuar një pjesë të shkurtër të një këngë të re ende të pa publikuar në të cilën flet për një dashuri të kaluar dhe ndarjen. Kënga u bë virale në TikTok dhe fansat dhe faqet të ndryshme kombinuan një klip ku përfshihej vetë këngëtarja bashkë me Ledrin, me të cilin vite më parë ishte një lidhje dashurie dhe tashmë partnerja e tij dhe nëna e vajzës së tij është Sara. Çfarë mendon për editimet që janë bërë në TikTok me këngën e re të Dafinës për ty Ledrin, I ka pyetur një ndjekës. Ndërsa Sara u përgjigj duke thënë se është një ide e mrekullueshme për marketingun e këngës. Super ide marketing, kushdo që e ka bërë I lund vërtet e mendoj, ka shkruar Sara me përgjigjen e saj.